Pas klerikut ortodoks Nikçevic po nga Shkodra edhe ambasadori i Serbisë në vendin tonë Zari që quan Kosovën pjesë të Serbisë dhe për këtë shtet nuk ka asnjë alternativë tjetër. Ai guxon të shkojë më tej duke shtuar se Kosova nuk është e pavarur dhe Serbia nuk e njeh situatën aktuale që mbi 100 shtete kanë bërë. Brenda 24 orësh një tjetër deklaratë për Kosovën. Këtë herë bëhet nga ambasadori serb në Tiranë. Njësoj si prifti malazez nga një të qytet tha se Kosova është tokë serbe. Pas priftit Radomir Nikçević, ambasador serb në Tiranë, Miroljub Saric foli për çështjen e pavarësisë së Kosovës. Nga Shkodra, ai u tha gazetarëve se Kosova është e pavarur për ju, por për ne jo, dhe se ajo është tokë serbe. Pozicioni i Serbisë shumë i qartë. Për ne Kosova dhe Metohija është pjesë e territorisë së Serbisë. Ele nuk ka mundësi, ele nuk ka asnjë realiteti për pranimi si quhet pavarësia e Kosovës. Kosova dhe Metohija ka qenë Serbia, ele akoma është Serbia, ele do vazhdoj në kohar të arshme. Është një shtetë i pavarë, ju e dini. Jo, kjo është si pas pozicioni juaj, për ne nuk ka shteti pavarur, ele asnjë do vi si shteti pavarur. Serbia ka orientim strategjik për antërsimin në bashkimi Europian si Shqipria, ele nuk ka. Duke njohur Kosovën? Jo. A është gabim? Jo, gabimi juaj është. Serbia është shteti sovren, ele ka qeveria, ka kuvendi, ka president, ele pozicioni tanë është shumë i qartë. Ambasadori Zarić komentet për Kosovën i bërë gjatë vizitave në komunitetin serbo-malezez në Shkodër me rastin e kryshlindjes ortodokse sipas kalendarit julian. Të dielën prifti malezez pas meshës në vrak të Shkodrës, tha se Kosova është vend i shenjtë i Serbisë.